Duke marrë shkas nga ngjarja e disa ditëve më parë, ku një iri 15 vjeçar humbi jetën, si pasojë kontaktit që kishte me një kabël të energjisë elektrike. Banor të lagjes 13 ngrenë shqetësimin e tyre në televizionin Adrianet. Ky shqetësim lidhet pikërisht me kabinat e energjisë elektrike, që ka secili pallat, kabinat të cilat nuk janë të siguruar dhe kabllot brenda saj janë të zhveshura. Ajo që shqetëson banorët janë fëmijët që luajnë në katet e para të hyrjeve të pallateve. Pakujdesia dhe mosdia mund t'i dërgojë pranë këtyre gabinave, dyertë të cilave qëndrojnë gjatë të gjithë kohës të hapura. Unë jam banor i këtij pallati. Shqetësimi jonë është ky, që këto gabina nuk mbyllen i herë, nuk mbyllen ja siç e shikoni, edhe fyet. Tu vin lulën me kalamaj. Si jo vetëm kalamaj, por në përgjithësi, të vjen një futull një burr tu, si i madh, si i vogël, ngel tu. Nuk mbyllen një herë të kabina, kanë dyert hap. Paguim korën stratosferë, që paguim korën çat them, në maksimum. Çallë pa një shtëpi, duhet më paguajt korën shumë. Plaka më paguaj 100.000 lekë muaj. Po ça kot? Sa s'nuk e konsumo. Po nga që kabinat nuk mbyllen, dikush nuk i kontrollon, unë jam ai që kam shku, jam anku për korendin, edhe kur vje funi, asin s'kar mi pa. Jam anku më shumë se 2-3 heri, kam që edhe foto. Kur vje funi, nuk kanë ardhë. Besoj këtu në të palat, ka dhe një ardhë të fëmijë të vegjë, është plot. Të pa përgjeshëm për veprimet që mund të bëjnë, mund të kenë edhe rrezik për jetën këtu. Shumë, të vini ndarë këtu, është plot me kalamaj. Këtu tjetë një minut dherë hapët, këtu t'hynë edhe kalamajt me lutë mërenë, se hynë që lutë, se po tjetë kohë ke jetë dhe t'lutë mërenë, se shlujnë për jashtë këtë bishi, si shka qenë djetë, djetë ka që plot me kalamaj aty. Që po të hapët dera, po shqyqyq dera është e mjëllë me që nuk i kanë gjithë qelësat, edhe kalamajt nuk hynë. Që gjithmonë du të thirin njerëzit e vetë babë dhe nonët, ose kanë kopje të qelëzë ku shenë banorët. Po të hynë gabimisht, si shenë kalamajt e vejgje që hynë edhe afronë apër gabinve, ti lëvizin e ti hapin, ja. Fusin durë tu, e lash gjoftë, si shë është e gjonë si shnolli dhe ti halëgjiot që përpune korendit. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme pasi dëmet që mund të shkaktohen nga kontakti me këto kablo është i madh deri edhe në rrezik për humbjen e jetës.